înainte. Ka pas disa sekuenca që unë sot im boj men, pjesa e bullizimit, në rastin rase, nëse më lejot. Pa tjetër? Pjesa ku ka marrë mami e më vesh, mami e më nuk jetar. Mo. Edhe u kohën, unë jem kohën klasë 7, edhe një djallë aty i klasës, po thot, kishim orën e teknologjisë, edhe tha, kush ullet me këto, ka problem me mu. Ndjes, në fjallar. Edhe kërkush nuk u të zëke me ullë me mu në bank të klasës. Edhe për një moment, për susja që kam pasë më në ligjëru neve, u ka një afrë me afrë të nëndëstime. Edhe ku ka hynë në klasë, unë si sot dhe mboj men që jem konë para klasës edhe këtë ishën të më shiku mu, edhe unë nuk disha atë që ka me bo, edhe unë isha shumë keqë. Edhe për një moment ka hymë susja në klasë edhe unë po i tregoj rostin edhe kështu gjona edhe pas ta jo i ka tregu mami tem edhe mami jem e ka marrë vesh e kështu gjona. Babi jem nuk e ka marrë vesh diri sa kjo gjendje jem e psiqike, emocionale ka shku diri në vetëbrosi, tentativa. Katër herë këtën tu drenush me i marrë vetës jetën. Që ka të soli deri në këtë pikë? Sepse duhet kënë qenë shumët më dha rastet që i ke përjetu se sa ndështa nga smimet të ndryshme në shkollë. Tentativat për vetëvrosjen ka ndodhë në mas vdekjes momit. Dhe dhe më thonë vdekja momit u konë vetëm topi fundit, me nëjë goli fundit që me ndoj që mu ka dhonën. Dhe të të keqe përjetove humbjen e nëse? Po, se unë e vetëm se kisha përjetu diqka, kisha vite që unë isha të përjetu bullizëm edhe vdekja mami, tana, o bënë në dyat bashkë edhe ato triumfu në shumë se unë nëse më me thonë kështë. Po, e kum pas shumë shtirë se ka pas kukur në konflejt 16 orë në ditë. Familja gjithë me në këtë qëmë të nëjnë telefon, abden qatë të bëhë kjo nalë, vishë telefon përre nuk po vjenë pushtë, asë një nuk kanë ditë arsynë e vërtet. Pas taj ka posë momente që... Po pëse nuk dashte me indo me familjarët, sepse gjithmonë gjendjet e tila emocionale, nështa ka nevoj për me u rëfy? Unë për qëtë punë e jëmë të mundu që me tregu historinë teme, që me i tregu, mos mu bësi ona. Është, tash kure me ndoj është keqë, po në ato momente, qërë në ka një herë edhe mundë më friksohemi se mos paragjikohemi, ose mos po viktimizohemi, unë këm pas rase kure këm tregu, ajë që tjetë tu viktimizu, edhe që kjo është arsia që unë nuk e këm tregu. Po, familja me kishtë edhe problemet e veta, gjyshi ndjerë, mami ndjera, dytë janë kanë smutë njëtën ko edhe edhe onëm një shtu problema shtu nuk mboj. Jo më nu vetë me kalu. Në sa forme je sakrifiku?